tecnici di scuola che abbiamo chiesto di fare proiette e tecnologie e tecnologie che non è nivellet e dyta, të treta, dhe me që kam kuptuar e kanë mësuar lojën që tani. Në fakt të mësuar të kodimit që në moshë ka ishte hershme, nuk i dhe thjesht me marrje një hapsire të kodimit, por studime tregojnë se kodimi gjithmonë në zhvillime në hapsire kritike dhe këfëmijë, dhe në gjitha u zhvillon atyre logikën që do duajnë edhe për lëndët e tjera. Në platformë që do mëzëmës e mësuar, së të këtë profilin e ti, ka më për shumë u kinimi në profilin e një mësuesi, i cili ka mësi që të shohë planet vësimore. Gjithashtu mësuesi do të kenë mundësi të shohin progresin e nxënësit sipas ndarjes së klasave që ata vetë kanë bërë. Dhe nëpërmjet tabelave interaktive që ne kemi vendosur në çdo skartë, do të kenë mundësi të demonstrojnë për fëmijët zgjidhje e lojave ose si shohin këto sfidave të ndryshme. Të gjithë koncepti i platformës është ndërtuar në formë sfidash. Fëmijët, pasi të kenë mësuar përdorimin e mausit dhe tastierës, që në fakt ministrja e tha që gja e kanë bërë dhe në base do i kalojnë më shpejt orët e para, që ne kemi menduar të jenë për mësimin e bazës së kompjuterit, do të prezentohen me kastori, i cili duhet të i kalojnë një sërë sfidash në habitatin e vetë, dhe konkretisht në këtë rast, do të shohim dhe nëmër 7. Ndërfaqja e aplikacionit është shumë e thjeshtë dhe është e përshtatur për fëmijët e kësaj moshe, duke pasur parasysh që ata ende nuk dinë të lexojnë mirë apo të shkruajnë. Kodimi bëhet në formën me konceptin e bllokeve. Ku për shembull, Kastori ka një dyqan në fryt dhe ju shërben në që frutash, kafshë dhe tjera të fryllit. Në tabelë shohim disa instruksione. Për shembull, nëse vjen majmuni, duhet t'i shërbejmë lëng banani. Nëse vjen leporushi, duhet i shërbejmë lëng karote. Preferenca këto që janë të njohura nga fëmijët. Të gjithë të skenar, fëmijët do duhet ta paraqesin në një tutur vlogëve. Pra. Të çani ai mos ta po tani fillohet laboratori që do të vijë për gjithë këto, po. Kjo është një element i pozitiv, nuk është vetëm për nxënësit e klasës parë, por këtu të shqipë nxënësit që marrin tipun, që nga klasa shpa e gëri klasë në të mjë të mjë të gëllu se kene kajtë atër dhe të nota, për mund të aksison një laboratorë. Pra nuk është vetëm të shkabu brushë që shojnë sot të tukë, por është vetëm të shkabu të rritur. Edhe tabela interaktive ka funksionalitetet të tjera, të më të mështu mund të afërdojnë një vëtëm të gjithimin e klasës tipu, po edhe për një klasë tjere, për së me nevojitat të një moment për të bërë interakcionin në disë klasës edhe në disë mësimit të tjera të tjera. Që ka dhe e në nështë është të asit që ne kemi. Dhe kemi dhe një ditër, sigurisht nuk e kemi kaqë. Por e kemi një gjatë kompetitë për dhe atë të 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 të
Dhe në kohë kemi programin me banë botërore. Për të rritur në dhe në kohë kemi edhe një plan që përshtesim edhe ne nga i pamja kushtetore në tukje, në mëndryshë e gjithë kjo sistem të parave në tira shkollat e vëndit në një kohë të arsyshme. Por duke qenë se për herë të parë futet mësimi i teknologjisë që ka se parë, duke qenë se për herë të parë futet të laboratorët smart, ne e pamë fundus që të doj me një 100 qërës që do tjetë dhe pilot për parë si do më shkoj. Dhe pas taj, me një herë, do shkojmë të shtojmë të tjera. E që është temelore, të që të partjave dhe dhjarë si më të rikurve, sa ta ka së pare që të fyrë në një fazë të përduar të kodimit, dhe përmes asaj edukatorie bëhet datë për një tretë punë të komplet tjetër. Dhe ky është dhe qëllimi. Ndërkohë që, si që kemi folur, ne do shtrim në tutje gjithë programin e edukimit në bashkëpunim me sipërmarrjet, në mënyrë që të krijojmë një shtresë komplet të re, që ka filluar të temi pronësohet, po ne të nëzizi fuqishëm që brënda një periude të arsyshme për 2-3 vjetës, kemi një numër shumë konsiderueshëm të rinj që janë kursuar një treg komplet të tjetër, që është tregu i punës online, dhe që ka të ardhur shumë më lartë të ardhur në rrugë të punëve të tjera. Kjo është pikë sa jo, nëna jo që më ndodhë është që po kushen të pa një bashkë gjitha pikat ose po rritë në gjitha pengu që kërën e të gjullin e informacionin të bitë teknologjinë. Dhe në kemi tumën, që ka një rritë e tjerë zakonë që është interesit për fëmijët, është Akademia Kodimit, janë këto programe që fillojnë tani në laboratorët e elementaritisë që në klasë parë, fillojnë në muaj më vonë programin e inteligencës artificiale, në bërë gjimnaze, do në këtë shikosh është krijuar një mikroklimë, do në të cilat gjitha së bashku dhe japim të një uri që sa t'ju. Të Akademie Kodimit një e një korejor shumë e një fakt tjetër, gati 100% e atyre që mbarojnë, me njëherë punsohen dhe punsohen me rogat 2-3 kishë më klartë të sotaj. Po, për këto të gjithë punë e kodimit? A, jemi në rogatë, jemi në fazat të fundit, dhe përsojnë e përmën dhe këtë dhe jemi në rëndë që përdojnë me kodurës të parë. Iniciativa e rëndë në shumë të planë për dhe të vjetë që kemi vjetë në kodurës për gatitur, të shë në bashkëpunim së të biznesën, jemi të përgatë në gjithë program, të përshurë se pjesën e subvencionit nga qeveria shqiptare, por në të bashkëpunim së kërë të shumë të bëshu në kërë. Ta dhe bëstej që të rinë këtë mundësin që përshinë të kurse të përfituar të fundët me para të rejnë, të cilë dhe pa është përshu në qëri përgatë. Nëse ajo, ai vetë mi që është vedëm me ato program, të rrgoj që është këto me gjitha komponent që është numër të mejtarë. Që shijem tani me gjithë të fluks që vjen nga shkollat për do futet si disiplinë në vete, ne do kemi një numër shumë hem të datë për nda një periudës, këse faktikisht ka fëmijë që janë në hapin e parë, në ditën e parë të shkollës, në një periudhë prej disa vitesh që janë shumë të avancuar në të fushë se sa plotë në ata që sot janë universitetë apo që janë mbaruar universitetë. Pa diskutim. Ne sot kemi fëmijët e parë që mbarojnë tumën, që janë ngjistuar në Akademinë e Kodimit. Janë disa vjetër ata. Do të shajë fëmijë për me. Nuk ka zënë që në moshë të këtyre. Kalamaja, suksese! Suksese dhe... Edhe mbajni mirë, me kujdes. Edhe bëni qef. Qef dhe punë. Ndërkohë nxënësit mësojnë gjuhën angleze. Puna është qefi më i madh.
Dhe është në mekatë tjetër. Edhe një herë, dhe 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 një herë